Policia kufitare në portin e Durrësit ka zbuluar një sasi lëndë narkotike gjatë kontrollit të një furgoni madhrash me targë angleze. Mësohet se 7 pako me kokainë ishin fshehur poshtë sendiljes së shoferit dhe lënda narkotike ishte paketuar në qese vakumi. Deri më tani në prangat e policisë mësohet se ka rënë 2 persona, përkatësisht shtetasit me inicialet AT 38 vjeç dhe shtetasi tjetër me inicialet MC 39 vjeç. Vijojnë hetimet për identifikimin e personave të tjerë që mund të jenë përfshirë në këtë rrjet trafikimi. Mësohet se automjeti tip furgon ndiqte itinerarin Shqipëri, Itali, Angli. Policia bëri me dije se po vijon hetimet për të zbuluar më shumë rreth kësaj sasie në lëndë narkotike të bllokuar në portin e Durrësit.